Kërkesa e qeverisë për shkarkimin e Kimet e Gashit nga pozita antare së organit shqyrtues të prokurimit ka përplasur opinionet e pushtetit dhe opozitës. Qeveria e Kosovës më 10 maj kishte propozuar vendimin për shkarkimin e Gashit. Të mërkurën në Komisionin për Buxhet, Punë dhe Transfere, është shqyrtuar kërkesa e kryeministrit Albin Kurti për shkarkimin e saj për shkak të vendimit pro importit të insulinave për autorizim marketingu. Zëvendës kryeministri Emili Recepi, e cila e ka prezentuar vendimin e qeverisë, ka thënë se meri vlerësim është konstatuar se OSHP-ja ka bërë shkelje penale. Republika Kosova nuk mund të pranoj përgjigjen tuaj. Çfarë shqyrtimi dëshironi? Është kjo përgjegjësi e juaj ligjore dhe penale? Ne kemi informata që tre kanë votuar, si keni të drejtë që përsëri të vendosni në rivlerësim. Kjo është shkelje penale sepse nuk e keni respektuar ligjin për prokurim publik. Por deputeti i PDK-s Ferhat Shala e ka quajtur të gabuar rekomandimin e qeverisë për ta shkarkuar vetëm një antar të bordit të OSHP-s e jo tër bordin. Nuk ke asnjë të drejtë me mund pyetje zyrtare këtu. Vetë fakti që qeveria ty të ka dërguar këtu, nën kupton që ky është vendim edhe i paligjshëm, edhe korruptiv, edhe jo transparent, edhe gjithçka tjetër. Nuk je thirrë ne, bash ju fare nuk jeni thirrë ne. U dash marr ministri financa ose i shëndetësi. Ku gjetën bash ty, fat lukna. Ndërkohë antarja e bordit të OSHP-s Kimet e Gashi ka thënë se rekomandimi për shkarkimin e saj është pa fakte. Nduhet fillimisht me njoftu se këtë vendim nuk e kanë marrë 3 antarë, këtë vendim e kanë marrë 5 antarë, për cilën unë e kam proces verbalin e votimit, i cili vendim është këthy lënda aktiviteti pran Ministrisë Shëndetësisë është këthy në rivlerësim. Lëndën e dytë, ose në rastin e dytë, kur ka ardhë ankesat e na, është e vërtet që i kanë qenë 3 antarë për shkak se reguloria e parashes, si që njoftohet ma herët kryetarja që duhet jenë tek. Mirë po, përsëri aktiviteti i prokurimit është këthy në rivlerësim. Këtë rekomandim të qeverisë deputeti i PDK-s Mergim Lushtaku e ka quajtur mbrojtje të krimit dhe korrupsionit. Po shihet qartë që qeveria është duke mbrojtur krimin dhe korrupsionin, është duke mbrojtur lojtarët e vetë në qeverinë, këtë rast në Ministrinë e Shëndetësisë. Ne dimë që nuk keni të drejtë të shkarkoni asnjë antar të bordit të mënyrë të përveçshme, vetëm me rast se ka shkelje të drejtpërdrejt personale dhe ato të dëshmuara me fakte. Ministria e Shëndetësisë kishte refuzuar për 2 vite në nënshkrimin e tenderit për insulina me arsyetimin se kompania fituese nuk ka garancitë e cilësisë për këtë produkt. Megjithëse organi shqyrtues i prokurimit i kishte dhënë të drejtë kompanisë farmaceutike për furnizim.